Vazdojmë me ciklin ton kushtuar fillimit të rënjes së komunizmit. Sot do t'ju njohim me një tjetër aspekt. Pikërisht 20 vjet më parë, qytetarët e Republikës Demokratike Gjermane dolën në rrugët e qyteteve për të shprehur pakënaqësinë e tyre për jetën në Gjermaninë lindore. Ata ngritën zërin kundër shtypjes së përditshme politike, mungesës së lirisë për t'u larguar nga vendi, si dhe kundër përndjekjes së tyre të përhershme nga policia sekrete Stasi. Lëvizja e opozitës filloi të merrte formë, por njerëzit formuan organizata si IFM, Nisma për Paqe dhe të Drejtat e Njerëzit, që ishte një prej tyre. Wolfgang Templin ishte një prej themeluesve të këtij grupi. Ai thotë se fillimisht kishte dashur të ndryshonte gjërat nga brenda dhe kishte menduar se kjo mund të bëhet duke qenë antar i Partisë Komuniste, Partia e Bashkimit Socialist të Gjermanisë. Por nuk kaloi shumë kohë pasi hyri në parti, Templin u rekrutua si agent i sigurimit të shtetit, Stasi. Por kur ishte student i filozofisë, Templin u lidh me një grup studentësh me prirje të majta, të cilët kritikonin shtetin gjermano-lindor. Templin e kuptoi gabimin që kishte bërë dhe ndërpreu bashkëpunimin me Stasi. Një vizitë studentore në Polonin fqinje e njohu atë me Lëvizjen Solidarnost. Kur u kthye në Gjermani, Templin u largua nga Partia Komuniste dhe themeloi grupin e opozitës IFM. Ne dini se çfarë po ndodhte në Evropën Lindore. Solidarnost i vepronte me gjithë disa nga disfalet e tij të para. Ne dinim se nuk mund ta kopjonim atë. Templin u arrestua në vitin 1988 dhe u dëbua në Gjermaninë perëndimore. Por dy ditë pas rënjes së murit të Berlinit, më 9 nëntor, ai u kthye ilegalisht në Gjermaninë Lindore pasi të dëbuarit nga Gjermania Lindore mundën të ktheheshin legalisht në vendet e tyre vetëm pas bashkimit të Gjermanisë. Edhe Christoph Halbrook ishte aktivist i një grupi tjetër të opozitës. Tani ai është historian dhe punon në BTSU, zyra e komisionerit federal që ruan arkivat e Stasit dhe ndihmon individët dhe institucionet të shikojnë dosjet e Stasit për qëllime të ndryshme. Halbrook i dhe disa antarë të tjerë të këtyre grupeve menduan se ishte me shumë rëndësi të thyhej monopoli shtetëror i informacionit. Së bashku me dy të tjerë, Halbrook themeloi grupin Umwelten Bibliothek, UB, grupi cili u prezantua si Universiteti Fluturues. Grupi UB u bë i njohur në vitin 1967, kur zyrat e tij u bastisën nga Stasi. Pas operacionit të Stasit, njerëzit zhvilluan një protestë të heshtur me qirin për UB-n. Holbrook thot se atëhere dhe më pas, në raste të tjera, qytetarët e zakonshëm e mbështetën grupin me gjitha mundësitë e tyre. Gjatë disa demonstratave pranë Shverin, disa banorë të fshatrave i drejtuan policët në rrugë të kundërta ose nuk thoshin se demonstruesit shiheshin në stallat e tyre kështu me radhë. Gjatë protestës së heshtur që pasoi bastisjen e Umwelt Bibliothek, njerëzit na dhanë para dhe buk pjekësit na prunë buk. Veprimtaria opozitare e Holbrookut tërhoqi vëmendjen e autoriteteve. Dhe ai e grupi i tij u ndaluan rrethësisht të largoheshin nga Gjermania Lindore dhe ju desh të jetonin për mjaft kohë me frikën e arrestimit në çdo çast. Halbrook e përshëndeti me gëzim rënjen e murit Berlinit dhe bëri një vizitë në Berlinin perëndimor para se të kthehej në Gjermaninë Lindore. Një nga lëvizjet më të njohura të drejtave civile në Gjermaninë Lindore ishte New Forum, forumi i ri që festoi 20 vjetorin në shtator. I themeluar pak kohë para rënjes së murit të Berlinit, forumi i ri u bë shumë popullor në periudhën deri në ribashkimin e Gjermanisë, në tetor të vitit 1990.